Apo kupton? Ja. Ky është bejore. Ka zëjmë a bëti shkojnë atje në pjesh në ma. Edhe të një varë plohë, a të një varë plohë, a të njëri të isha të e kurosa, një maqin me të borë dhe e kinë maqin, unë po të lasës për mëj ma. Po nismi që ta se po në zëtiri, e thujnë, në ta s'kaj s'pot. Bosh, dishyshme, po kam janë marrë, qështë? Pse? Pa, dishysh, burri 30 vjetë, me tankit njekër. Me mërë dalë së në një gjenë gjelarësën. Jene ma lorën, më shimë që në që vëllarës. Me një afet, baba. Me në orës për bre! Hee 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 hee.